Një aksident ka ndodhur mëngjesin e kësaj të mërkurre në rrugën dytësore Lezhe Rrile. Një automjet Benz me të cilin udhëtonte një femër ka humbur kontrollin dhe është përplasur me shtyllat në anë të rrugës, duke u përmbysur. Përpasoj ka marrë lëndime të lehta drejtuesja e mjetit, e cila është dërguar për ndihmë mjekësore në spital. Policia, e cila ka mbërritur menjëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti.